Gazetari dhe drejtuesi i emisionit Opinion në Shqipëri Blendi Fevziu ka dhënë vlerësime maksimale për policinë e Kosovës gjatë emisionit të së martës. Derisa po diskutoi në studio për sulmin terrorist në veri të Kosovës, gazetari Artan Hoxha po fliste për aksionin fantastik që e realizoi policia e Kosovës në veri. Ndërkaq gazetari Blendi Fevziu tha se përveç që janë të trajnuar edhe policët e thjesht kur të ndalojnë në rrugë, duken si amerikan. Edhe policët që të ndalojnë në rrugë janë si amerikanët, s'kan lidhje me Ballkanin fare. Tha Fevziu. Si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri, aksioni i suksesshëm i policisë së Kosovës në veri kundër terroristëve serb, u duart roket dhe u mbështet fuqishëm.